U jemi dakurduar gjitha grupet parlamentare që për shkak se ka pasur një konsenzus mbi partijak për reformën zgjedhore, të ejtën të trajtuat si pike par në një seancë të veçantë. Pas asaj, hapet një seancë e re, e cila si zakonisht ka pikat e deklarimit jashtë rendit ditës, pyetjeve parlamentare, ka katër marrëveshje ndërkombëtare. Kemi arritë me përmbyllë dhe me bo një punë jashtë zakonisht mirë, pra gjitha grupet parlamentare, përfaqësues të gjitha grupeve parlamentare që kemi qenë pjesë e këtij komisioni, dhe më në fund do t'i dërgohet seancës për trajtim pra ditën e ajt prej orës 10, ku do të jetë një seancë veçantë për trajtimin e kësaj pike. Ju e dini që janë disa ndryshime esenciale thelbësore sa i përket pra çështjes së sistemit tonë zgjedhor, duke fillu nga vota preferenciale, propozime që e mbërë, pastaj nga votimi, lecimi votimit të diasporës një qështje jarë zakonisht të rëndësëshme, pastrimin e ligjit pra për një pjesë të dispozitave që kanë metur nga koha unë mikut, kur ka qenë pra i draftuar për herë të parë, pastaj qështjen e numrimit votave që është një risi po ashtu në këtë rast, dhe shumë e shumë qështje tjerë. Ndërsa më rëndësishmja për neve se Aleancë në Pranimin e Kosovës është interpelanca me Ministrin e Financave, Zotin Ekuran Murati, që ndërlidhet me koeficientin për zyrtar publik, pra rritjen e koeficientit me një amandamentim të ligjit për buxhet, nga 105 në 129 sa ne kemi rekomandu dhe një dënë ko dislokimin e mjetëve të cilat janë të blokuara për investime kapitale. Jam i kënaqur që kam arrit që për apër 17 vite të jemi krahu i djathtë i gjithë deputetëve cilat kanë pasë nevojë për këshillat e administratës. Dërsa juve një falënderim të veçantë për cilën e punës tonë të drejtë, të saktë, me kohë.